Ashtu si shkishtë e paralel mërua Instituti Gjosh Kenzos e Energji Sui dhe Midisit, zona në nëshkodrë u përfshi sot nga përmbytjet për shkak të reshjeve të shiut që vazhdojnë të bjen me intensitet të lartë në gjithë zonën verjore të Shqipëris, ku gjënden edhe tre i drecentralit më të mëlej të vëndit. Situata në zonën në Shkodrës është përkejsuar gjatë së sotme për shkak të vërshimi të ujrave që kanë përmytur sasi të mëllat toke. Autoritetet vendore thonë se deri në mesditen e sot me gjëndëshinë në ujë rrëth 1.600 hektar të bujësore, pjesa më male e mbjel me kulturat bëjësore të stinës. Sot kemi një situat të përketsuar për shkak të prezencës shumë të male të ujit në njësit administrative në anën e malit, në dajqë. Kemi probleme në Bërdic, kemi probleme në Velipoj kresisht, kemi filluar të kemi probleme në Lajën Ajasën në qytetë. Situata është e përkecuar për shkak të rritis e nivellit të ujit në lume në dhe buna. Kemi probleme me furnizimin e energi elektrike vetëm në njësin administrative dajq, po për më marri masa për furnizimin me uj të, të gjithë populatës, me uj të pishëm, të do mos në zonat ku kalimi dhe për, për shkak të, të ujësialset që nuk punan këtu në obot, nuk bëti mundur furnizimi me uj të pishëm. Me zonave me të të për momentin, është edhe njësia administrative radioaktive anamalit, ku edhe gjendet fshati Obot, bot, fshatë që përmbytet suaj se gjdo vit nga reshjet e shiut, por edhe shkarkimet e hidrocentraleve të kaskadës e drinit. Këtu jemi në aksin rrugur publik Obot, bot, situatë a shumë emergjente, në nga reshjet e këti këto ditëve të fundit, në njësina të administrativa anamalit kemi rrëth 700 hektar të okë ok të përmbytur. Problematika kërësore që kemi për momentin është blokimi rrugës sobotit, e cila bën lidhje në shatit të me njësin, por për momentin në ka arë një makinë ushtrije që bën transportimin e banorve për të bërë furnizimin mushime dhe në gjërë të nevojshme për familjet e tyre. Ndërko, autoritetet sonë se pëmbajnë në kontrol situatën në hidrocentralit dhe kaskadës e drinit për të minimizuar shkarkimet që rezikojnë shtimin e si përfaqeve të përmbytura në zonën problematiket në shkodrës. Me gjithë rëshjet e shumëta, hidrocentrali vaudez deri në mezdit nuk ishte hapur portat dhe as tunelin e shkarkimit si pas drejtuzve të emergjensave civile në qarkun e shkodrës, gjatë ditës së sot në hidrocentrali Vau të Dejes, që është edhe hidrocentrali fundori kaskatës e drinit, ka shkarkuar 300 m3 në sekund nga tre agregate që popunojnë me kapacitet të plotë. Reshjet e shiut pritë të vazhdojnë edhe gjatë ditëve të arshme dhe autoritetet vendore, po shprejnë shqetsim i rezikun e shtimit të nivelit të ujt në zonën problematike të në shkodrës, e cila gjatë 10 viteve të fundit ka njohër edhe për mytjet masive të ndollura deri tani në Shqipëri. Për zërin e Amerikës nga në shkodra, Pëllum Sulo.